Lindi. Okej. Mirë. Na knaqën, no? Bukur. Mirë qunat. A mund t'ju bëj një kompliment unë juve? Besoj flas edhe në emër të Redit. Oh, jo vetëm si çift, po si kjo përpjekje e parë, le të themi, që ju e merrni përsipër për ta moderuar. Është e para. Një program, po pra. Vërtet, unë me Redin do shkojmë tek grupi atyre, njëri me klarinet, tjetër me tastier, kurse ju e gjetët dhe një profesion tjetër, oh, profesion se të këndoni. Mund të moderoni, ju bëj komplimentat e mia, bravo. Me qenë se jemi...